Zotri, i tha kryepolici Dimitrit, nuk mundem se si mi kryengritës, por sonte nuk hym në kor që të luftonim qeverin. Hym vetëm që të luftonim këta kusar. Hym vetëm që të shpëtonim këto dy gra nga thojnët e tyre. Prandaj, si një ushtar që jeni, duhet të mos na hidhin në burg. Po të jetë se jashtë në fushën e luftës të zihemi, kini të drejtë të na shpini ku të dëshironi. Po prapë, nërse duhet me domos që të bëhemi robëri tuaj, atëherë më merë vetë mua, dhe ju lutem, lini shokët e mi të shkojnë, se këta i mora unë dhe erdhën pas meje. Jo, jo, thirën shokët e Dimitrit. Ku të vini ju, kapedan, atje do të vemi dhe ne. Do vdesim këtu duke mbrojtur juve, që të mos bjen në duart e qeverisë. Si ita jua është më vyrë se jona. Me një hera ta hodhën duart në bikoburet e tyre. Por krye polici me qetësi u tha. Pa dalë një herë të mbaroj me kusarët, pastaj shikojmë dhe për ju. Nure! Nure! Thirja i me zët lartë. Urdhroni, efendi! U përgjigj Nurja i cili ishtë gjandari që hyri me krye policin. Thirë dy nga gjandarë të vinë këtu. Nurja thiri dy me emër dhe pardhur ata, krye polici tha Nures ca fjalë në vesh, të cilat të tjerët nuk i dëgjuan, dhe një gëzim dhe kënaqësi ndriti në sytë e Nures. Jashtë nga dhoma, urdhëroi kusarët krye polici. Ata të bindur dolën. Ndërsa ju, i tha Dimitrit, mos dilni nga dhoma gjersa të përcjell këta. Në atë çast të dy gjandarë që thirrin Nurja ngjitën shkallët. Kryepolici mbylli derën e dhomës që të mos shikonin gjandarët ku ishin brenda në dhomë. Nure, merri dhe këta kusar dhe i shpini në burg. Po të flasin ndonjë fjalë, ju të përgjigjuni me grusht e turinve. Më dëgjuat? Po zoti efendi. Do bëjmë si na porositët ju. Merrni këta për krahu, tha kryepolici. Të dy gjandarët zonë kusarët dhe tatë pjetë shkallëve shkuan jashtë. Po këtë e fendi, a do ta marrim? Ky është kusari fshehur. Këtë do ta kesh kujdes vetë, Nure. Mos lësh njeri të fjaloset me të gjerë nesër kur të vijun, dhe po të fjaloset si të tjerve, edhe këti ma të mënyrë t'i përgjigjesh. Tani, shkoni. Nurja hoqi Nikon prej krahu, por ai thirri. Jo vetëm neve, po të mirni dhe ata kryengritës që janë kundra dovletit. Nurja i porositur nga kryepolici ngjiti me forcë pëllëmbën e tij mbi turinë të Nikos, sa syti lëshuan shkëndi. Në të pëlqen fol, i tha Nurja. Pas tyre zbriti kryepolici, doli jashtë dhe u tha gjandarëve të shkonin dhe kështu, gjandarët me kusarët e lidhur u larguan nga shtëpia e Zotit Kristo. Kryepolici hyri përsëri në shtëpi dhe vajti në dhomën ku ndodheshin të gjithë. Tani, unë jam i vetëm. Gjandarët i dërgova me kusarët. Të habitur ata shikonin njëri tjetrin. Kryepolici në nqeshi, nxori festën nga koka e tij, zgjidhi këllëçnën nga mezi dhe nuk mbante dot veten. Syt i njomën dhe tha, po si o pëllumbat e Shqipërisë, si do guxonin duart e mia të zinin duart e tua të kulluara? Si do të guxoja të hedh në burg djemtë e Shqipërisë që kanë vënë jetët e tyre në rrezik për lirinë e Shqipërisë? Si do të guxoja t'ju kallëzoja ju tek qeveria turke dhe të bëhem tradhtarja dhe udhtim? Ndonë se i shërbej asaj qeverie. Jo, kur nuk do të bëhem tradhtarja dhe udhtim. Lërmë një odjem t'ju shtrëngoj duart, t'u përhiroj për qëllimin e shenjë që keni dalë. U afrua me syt plot-lot, i shtrëngoj duart atyre dhe i puthi në ballë. Të malëngjyrë që të tre djemt habiteshin nga sjellet e kryepolicit,
se kur nuk prisnin atë fatmirësi nga ai. Se thoshin se një shërbëtor i Turqisë do përpiqeshe për të mirën e asaj qeverie. Gëzohemi tepër me Xhep efendi, se në zemrën tuaj digjen ndjenja kombëtare. Mjaft e lumtur do ti Shqipëria sikur të kishte tërën punë si shqiptar të qeverisë turke me ndjenjat adhesore si tuajat. Po, thuaj na Dimitri, a i keni ngritur flamurin kombëtar të paktën në male dhe në brigjet e Shqipërisë? E kemi ngritur në për male dhe në për brigjet, dhe dhënë përëndijat në udhëheq në fitim, dhe të ngrit flamuri jo në bi qytete, bi katunde dhe fshatrat e atë dheut. Do përpiqemi për atë qëlim, gjirë sa të rjedh në rembat tona dhe një pik gjaku. Do t'i japim botës të kuptoj, si dhe qeverisë turke, se duam flamurin ton të valoj në Shqipëri. Dhe kur të bijen theror të ati flamuri, do gjenë në gjokset tona atë shenjën e shenjtë, atë flamurin se vetëm atë në gjokset do vdesin të lumdur. A i kini më të vërtet me vete flamurin? Nuk kemi flamurin e madhë, por kemi nga një të vogël. Dhe për një herësh, shkopsiti këmishën dhe nëzori një flamur të vogël të kuq me një shkap të zez. Nëzori nga gjoksi dhe adërzoj krye policit. A i e mori me vrejtje, e puthi me respekt. Pa folur, u afrua Zoti Kristo. Zuri dhaj një qip të flamurit, e puthi dhaj. Olimpia dhe Sanda zundha ato qipat e tjerë, e puthnin që të katër me lot gëzimi, si ndonjë djalë të humbur, që gjendet kur japin çdo shpresë për rrojtjen e ti. E përgëzonin dhe e përgdhelin si ndonjë gurë të vyër. Me lot në sy e shikonin në të katër anët, dhe lot të nxehta binin mbi të. Heshtnin që të tërë dhe nofta që të mos loznin nga vendi ku ishin, po të mos çanin heshtjen në shokët e Dimitrit, të cilët thanë: "Kapedan, duhet të shkojmë, se shokët do kenë ardhur pranë dhe mund të hyjnë në korç, po të vonohemi." Ato fjalë zgjuan të tjerë dhe më tepër Zotin Kristo, i cili tha se me të vërtet shokët e tyre në atë kohë mund të ndodheshin në vreshtat e korçës. Thua na Zoti Kristo, si shpëtuat dhe a patën ndonjë dëm shokët? Ahere Zoti Kristo tregoi të gjitha si shpëtoi. Tregoi luftën që u bë në mes të pyllit, ku u vran tërë kusarët. Tregoi për kalorësinë nën kapedanit që luftoi drejt për drejt me krye kusarët. Dhe kur mbaroi së foluri, Dimitri thirri: "Ju lum djemve, dhe me të vërtet nën kapedani është djalë trim. Tani duhet të shkojmë që të bashkohemi me ata, se nata po shkon." "Po, jemi gati të shkojmë." "Ku do vini ju?" "Bashkë me ju, do vit luftoj dhëmë për Shqipërinë, për lirinë e saj." "Jo, jo." "Mendoni, Gjipse, po të vish bashkë me ne do kuptohet tërë ngjarja sotme dhe do pësoj Zoti Kristo nga qeveria." "Pastaj me ndohë dhe për shtëpinë tënde në Gjip," tha Zoti Kristo. "Kini kaq fëmijë që presin nga ju, dhe di mirë se qeveria turke do të përdor masat mos njerëzore. Do më thonë, do ngrer fëmijën gruan tuaj, si dhe mua me bijën time larkë që këtu, larkë në ndonjë vënd të egrë, ku do të lëngojmë. Po, por tjeni ju këtu, do të mbulojnë të gjitha." "Po tani që erdi rasi të shërbeva dhe u të më ndaloni?" pyetën me hidhërim krye polici. "Në doni të shërbeni atë dheut, mund të sillni atë shërbimin më të madh, duke ndënjur në korç, se sa të vini me ne." "Atëherë më thuaj, ç'të bëj?" "E dini që fatkeqësia në shpije që të vrasi vëllai vëllan? Në gjandarmërinë e Turqisë ndodhen mijëra shqiptar me të cilët nuk duam të përpiqemi. Nuk duam të qajnë mëmat dhe gratë shqiptare për djemë dhe burrat e tyre. Po ju duke ndonjër këtu mund të daloni vla vrasjen, duke lajmruar, kur trupa gjandarësh të përbëra prej shqiptarësh të vinë kundra nesh. Atëherë ne do të largohemi
që të mos përpiqemi me ata. Po kur trupa në dollak është do sulem bine, do të tregojmë se sa para u bën lëkura. Është një plan i mirë dhe do t'i sillni shumë shërbime Shqipërisë, pasoi Zoti Kristo. Po atëherë si do miremi vesh? Shumë lehtë. Çeta jon është urdhëruar nga qendra që të veprojnë rreth Korçës. Në dy ditë, një herë një nga ne, i veshur me rroba çobani, do zbres në dyqan tek Zoti Kristo. Atje do të marrë lajmet tuaja. Kështu përfunduan dhe Dimitri me shokët u gatitën për të shkuar, duke përshëndetur Zotin Kristo dhe Sandën. Por kur i erdhi radha Dimitrit të përshëndetej me Olimbin, pasi shokët i thanë asaj lamtumir, atëherë asaj ju mbushën sytë me lotë. Mos qaj Olimbi, i tha Dimitri, po lutju Perëndis të mbaroj qëllimi dhe dëshira jon. I shtrëngoj dorën dhe shkoj duke mbajtur hidhërimin e të ndarit në zemrën e ti. Do vi dhe unë, gjerë ku të bashkoni shokët, dua t'i përshëndes të tërë një nga një. Duke ecur në për rrugët e Korçës, Dimitri nxori ata në rrugën e shtëpisë së tij. Qëndroi pranë dritares, atje ku mama e tij flinte. U ma të trokiste t'i thosh dy fjalë asaj, por përsëri u mendua se do hidhëroheshe ajo vetëm me fjalë. Më mirë, tha me vete, të mos shfaqem se sa t'i këput shpirtin. Gjumë të ëmbël o më me dashur, përshpëriti djaloshi trim dhe shkuan për në vreshtat e Korçës. Atje shokët me padurim për i prisnin vërshëllimet e tyre. U shkëmbyen me të shokve, u bashkuan dhe Dimitri pasi u tregoj të gjitha u tha. Kemi sjell rob kryepulicin të Korçës. U tregoj atyra dhe tarizmin e ti dhe rekomandoj në shokët dhe shkëmbyen disa fjalë, dhe duke përshëndetur një nga një undan. Kryepulici zbriti për në Korçë dhe Dimitri me shokët për në malet e mborjes. Të nesërmen të rëndjensit e Korçës mësuan ngjarjet e natës në shtëpin e Zotit Kristo. Të gjithë miqt vajtën dhe përhironin Zotin Kristo për shpëtimin dhe tër lavdëronin kryepulicin për veprat e ti, se as pak nuk u bë fjalë për Dimitrin dhe shokët e ti. Kryepulici vendosi që të mos hapë ndonjë fjalë për ata, që të mos mësonte qeveria halldupe. Nga gjandarët vetëm Nuria i pa ata në dhomën brenda, po ai pas urdhrit të kryepulicit u betua se nuk do të thoshte asgjë. Vetëm kusarët mbetën. Ata pa dyshim në gjyq do të tregonin, por gjykanca nuk do të merrte në sy fjalët e tyre. Mendoheshe kryepulici që ai dhe Zoti Kristo do të mohonin të vërtetën. Por për hir të Adhëut do të gënjenin. Vajti në burg kryepulici me këto mendime. Nuria, e cili po ruante kusarët, si linte më asnjë mënyrë që të fjaloseshin me njerëz të tjerë. Çdo zë dhe kundërshtim u kushtonte grushta dhe pëllëm. Kur Tushi dhe Nuçi dëgjuan se miku i tyre Niku u zu si një kusar, u hodhën nga fronat ku rrinin dhe thirrën. Është gënjeshtër. Kur? Nikua nuk bën gjë të tillë. Por mund ta kenë zënë në gabim. Që të dy u nisën për në burg. Kur vajtin atje, kërkuan leje nga Nuria që të bashkonin Nikon. Po ai pas porosisë së kryepulicit nuk i la. Të dëshpëruar u kthyen dhe udhës shtruan një plan si mund ta shpëtonin Nikon. Vajta në një furrë, ku posa bukxhiu nxirrte bukët nga furra, ble një çyrek nga më të mëdhenjt. Tushi nxori nga xhepi i tij një lim, të cilën e nguli përmes çyrekut. Lima humbi në bukë duke ngjeshur të dy anët e çyrekut, i cili edhe avullonte, dhe vëra që hapi lima u mbyll. Nuk dukej fare dhe slinte më dyshim. Këtë tushi e bëri me një shpejtësi dhe Nuçi ruante se mos shikonte bukxhiu, i cili kishte mendjen vetëm në bukë që nxirrën nga fura, dhe as që ktheu sy të shikonte se çfarë bënin ata.
si dole nga fura blende disa gjyra për të ngrën dhe vajtë në burg. Kur i pa Nuria i pyeti, për sëri erdhët? Nërse kini urdhër të nëndaloni që të fjallosemi ma ta, të pakten të lutemi t'i dërzosh atyre këto të ngrëna. U përgjigj Tushi. Nuria në fjalet e tyre mori çyrekun si dhe të ngrënat, vajti te kusarët ku i dorëzoi atyre ato. U kthye në vendin e tij dhe i tha Tushit dhe Nuçit se u dorëzoi ato. Dhe ata ikën duke i thënë Nurës gjithë ato falënderime. Niku apo mendoheshe për fatin e tij. Kur Nuria i dorëzoi të ngrënat, mori ato pa dëshirë për të ngrënë. Por shokët e cilët ishin të stërvitën në përbugje, posa panë qyrekun dhe të tjerat, u hodhën bito. Thyen më dysh qyrekun. Oh, thiri me habitje, kur panë limën dhe mbyllën për njëherës qyrekun. Nikua kur dëgjoj thiri në habitur i pyeti, qëfar kini? Se që gjithëm në qyrek, që gjithët? Me nga dalë, mustir, po ja pranesh. Nikua u afrua, pa vështro, shë vështro andej se mos duket gjandari. Jo, jo, nuk duket. Nikua po habiteshe me ata nuk po kuptonte përse ata rrueshin aq shumë, por habitja ti u përnda, kur kusarin zori nga qyreku limon, një shkëndish prese ndriti në mëndjen e ti. Fshije! I tha kusarit. Thosh me vete se mund kusaret të tjerë të ndodheshin rreth korçës, mund të kenë mësuar se u zum dhe erdhën për shpëtimin e tyre. Asfari nuk u ra ndërmend për bukuroshët Tushin dhe Nuçin. Vajtjet e dritarja burgut e cila ishte e vogël, pa që e nxinte trupin e njeriu për të dalë jashtë, po atë e mbronin katër stepi njëhekuri. Mendimin e limës mund që të kapërceheshe ai ndalim. Mori veten, i erdhi uria dhe ushtrua të hante si pak i shkujdesur me shokët. Çdo bëjmë? Durim gjersa të vinata, u përgjigj Nikua. Ajo ditë u duk për ata si një muaj. Më në fund, zuri të ersohej. Dhe dal nga dal nata mbuloj botën. Dyert e burgut u mbyllën dhe një polic me dy gjandar shkoni në përdhomat e burgut të inspektonin të burgosurit. Kur erdhën në dhomë të kusarve, Nikua me shokët ishin shtrirë mbi dysheme dhe bogërhisnin. Ata dukeshin sikur flinin të shkujdesur dhe inspektorët u larguan. Por sa këmbët e tyre nuk dëgjoheshin, Nikua u ngrit. Vajti në dritare dhe me limë zuri të priste stepin të hekur të atë dritares. Pas një periudhe për një orësh, një nga ato u pre, po dhe Nikua u lodh. Atëherë një nga kusarët mori limën dhe pas një ore u pre dhe i dyti. Dhe kështu pas i punuan 4 orë, njëri pas tjetrit, u prejn të 4 stepin të hekur. Të gëzuar kusarët në qeshën, nuk këmbyen as në një fjalë, të gjitha i bën në heshtje, se dhe ata vetë nuk dëgjonin gjë, kurse së jashme u dëgjuan këmbë. Shpejt, mbi dysheme, përshpëriti Nikua, dhe që të tre ushtrin dhe zun të gërhisnin. Këmbët u afruan jashtë dhomës së tyre, qëndruan pak dhe u larguan. Gati, i tha shokve Nikua, do dalun dhe një nga një të dini, por kini mendjen, me vëretje të madhe, dhe duke nxjerr këmbët jashtë dritares, u lëshua mbi dhe. Leta sipas tij u hodh një nga shokët dhe kur i treti po përgatiteshe të dilte, u dëgjuan këmbët e ruajtësit, i cili ktheheshe pas inspektorit tër dhomat e burgjeve, u trëmb. Kusari u trëmb shumë hopi qëndrimin e tij dhe këmbët goditën hekurat e dritares, të cilat bën një zë të papritur. Ruajt si kur dëgjoj buqimën e hekurave, vrapoj qapet dhe rendit e këporta kusarve që të shikonte se çfarë ngjau. Kusari pa unë bërkon ndodheshe tek dritarja dhe kur ruajt si arriti atje, vetëm koka kusarit dukeshe në dritare. Ngriti dy fegun
dhe shtiri. Por kusari ish lëshuar mbi dhe pas brazur dy fegu. Vraponi, vraponi se na kuptuan! Thiri kusari shokve. Dhe duke rendur që të tre morën rrugët e Korçës. Shkuan dhe tre kusar! Thiri ruajtësi, në zërin e tisi dhe në kërcëllime në dy fegut. Ruajtësit e burgut bashkë me policët usulën bita. Kusarët përshkonin duke rendur, por edhe gjandarët duke rendur indiqnin. Duke rendur shtinin bi kusarët, por nuk i qëllonin nga shkaku i natës dhe të rrugave. Nga ana e lumit të Korçës për pjet, morën udhën e mborjes kusarët. Kur dolën jashtë Korçës, ku nuk ndodheshin shtëpi ose qoshe që të mbroheshin. Dëgjuan plumbat e gjandarve. Atëherë, policia u thiri. Qëndroni, ose do të vriteni! Gjandarët në urdhrin e polici që luan mbi kusarët, me një lëndin afër mullirit që qëndroni në udhën e Korçë mborjes. Plumbat e gjandarve goditën rënd për vdekje kusarët. Kur arriti policia me gjandarët, Nikua kishte vdekur. Dhe për pak kohë dhe kusarët e tjerë dhanë frymën e fundit. Kështu kusarët paguan liksitë e tyre, si shokët e tjerë që paguan nga shokët e Dimitrit. Kur polici kur dëgjoi u habit, por edhe u gëzua se kështu u shkujdes nga Nikua, dhe asë në njëri nuk do të merë të vesh për ardhin e Dimitrit dhe të shokëve të ti në Korçë. Nga ky shkak, asë që për kujdes të mësonte nga erdhi Lima, që pren hekurat e dritares kusarët. Kur Zoti Kristo dhe Olimpia mësuan fundin e Nikos, ndjen dhe ata një shkujdesje, së ndonë se ishte në burg, por përsëri kishin frik nga i. Pas dy ditësh, një çoban vati në dyqan tek Zoti Kristo, si për të blerë disa sëndë dhe tregtie. Në shenjë që i bëri ai, Zoti Kristo i fundit e kuptoi për një herësh që ishte një nga shokët e Dimitrit. I gëzuar, Zoti Kristo e pyeti çobanin me zë të ulur për të gjitha. Pasi mbushi torbën me çdo gjë që deshi, i dërzoi një letër, të cilën çobani e futi në gjoksin e tij dhe shkoi pa u kuptuar nga shërbëtorët e dyqanit. Kur shoku i Dimitrit vajti në mal, ku e prisnin të tjerët, i dërzoj Dimitrit letrën. Ai e mori dhe hapi. Brënda në pliko kishtë tri letra, një nga Zoti Kristo, një nga Olimpia dhe e treta nga krye polici. Që të treja bënin fjalë për përfundimin e Nikos dhe të shokve të ti. Veçanërish krye polici shënonte për disa lëvizje ushtarake. Qeta Dimitrit përpiqeshe shumë herë me ushtrin turke dhe kurdoherë flamuri kombëtar dilte fitimtar kundra anadollakëve. Por kur lajmëroheshe qeta prej krye policis së ushtrisë, prej shqiptarësh, vinte kundra. Ata atëherë largoheshin dhe kështu një shërbim të madh, po të padukur, i sillnin Shqipërisë. Një ditë të korritit 1908, kur shoku i Dimitrit i veshur me rroba çobani, hyri në Korçë. Një lëvizje e madhe dukeshe atje. Tër njerëzia të gëzuar për përqafonin njëri tjetrin. Muslimanët të krishterë përshëndeteshin dhe putheshin në për rrugët e Korçës, në për dyqane, në për kafene. I habitur shoku i Dimitrit qëndronte, ku një burru afrua, e zuri për dore, i shtrëngoj dorën dhe i puthi në buzë pa dashur, dhe i shtrëngoj dorën e ati burri. Po çfar kanë gjarë? Çfar u bë? Që janë këto gëzime? Pyeti çobani. Ore, edhe nuk e more vesh se do vletin a fali yrjetin, u përgjigj burri. Yrjeti? Po, yrjeti. Tani e tutje do të rrojmë të gjithë si njëri tjetri. Do kemi liri të plot. Ashtu qoft, tha çobani dhe u largua. Nxitoi për në dyqan tek Zoti Kristo, duke u menduar ç'ishte yrjeti, ç'kishte ngjarë. Në Stamboll lajme të zeza po vinin nga Shqipëria për qeverinë turke. Nuk njoftonte çështja koklavitur e Maqedonisë, por plasja dhe kryengritja e Shqipërisë. Të vërtetën njafshinin Sultan Hamidit.
por më në fund a i mori vesh dhe thiri në palatin e ti, në Yildiz qoshk, e pyeti atër për gjendin e perandoris. E pyeti për çështjen e Maqedonis, por më në fund e pyeti me zë të dredhur. A është e vërtet si shqiptarët janë ngritur kundra ti? Kokulur veziri tregoj të vërtetën. I tregoj se në malet të Shqipëris është ngritur flamuri shqiptar dhe kërkon të Shqipëria dhe qeverimin e saj. U drodh sultani kur dëgjoj ato. Shikon të humbje në fuqis turke, në token europiane, dhe duke fërkuar duart, tha me zë të ulur. Humb! Me çapët e nxituara rrotullon të sallën e gjerë të palatit, duke fërkuar mjekër me duar dhe me ndoheshe. Veziri që ndronte në këmbin e mitur, nuk guxon të jot fliste, por edhe frym me hun të merte, që të mos i prishte mendimi sultanit. Më në fund Hamidi që ndroi dhe preu heshtjen. Çfarë duhet të bëjmë? Madhëri, duhet marrim masat e duhura që ta mbytin kryengritjen. Por kështu do të ndizet flaga më tepër, thiri me dëshpërim sultani. Se dim çluan janë shqiptarët. Nuk do jemi të zot kurtin poshtë me armë, dhe kështu do shfaqet fuqia jo në kombet e vegjil të Balkanit. Madhëri, keni ndonjë plan? Kërkon plan nga mua? Thiri sultani me zemrim. Po ju, përse ju kam vezir? Ju kam dhënë fuqin që të reguloni punërat e dovletit. Duhet pra ju të gjeni ndonjë mënyrë, jo me armë, po me të butë të pajtësoni Shqiprin. Por, madhëri, vetëm një mënyrë kam. Po ta pëlqeni mund ta pajsoj më të mirë, jo vetëm Shqipërinë, po dhe tërë kombet që ndodhen në urdhrin e madhërisuaj. Atëherë fol, cila është ajo mënyrë? Me padurim dhe duke përpjekur këmbët mi dysheme, thiri sultani. Të nxirni një ferman madhëri, ku të shpallni yrjetin, do më thënë, tërë kombet që ndodhen në front madhërisuaj, të kenë liri dhe fuqi si njëri tjetri, dhe në përshkolla të mësohet gjuha e tyre bashkë me turqishten. Kjo është e vetme mënyrë pejësore. Tërë kryengritje do të shuhen, të gjitha fuqitë më dha të Europës do të lëvdojnë vendimin e madhërisë suaj, dhe tërë kombet në njën e madhërisë suaj do të bëhen besnik dhe të bindur. E po të lumt, i tha sultani veziri duke fërkuar duart e ti. Hoqi një nishan nga gjoksi dhe angjiti vezirit duke i thënë: jam i lumtur që kam një vezir kaq besnik dhe të shkathët. Shkruajini me një herë fermanin. Veziri duke ulur, puthi çipin e robës së sultanit, si shenjë mirënjohjeje dhe falënderimi. Mori pendën dhe shkrojti fermanin. Si e mbaroi ai ja këndoi sultanit, i cili e pëlqeu dhe e vulosi me vulën e tij. Veziri duke mbajtur në dorë fermanin me vullën e sultanit, doli nga palati. Trupruajtësit e vezirit të hipur në kuajt e tyre u sulën të hapin udhën. Kamzhiku i arabçiut vërshëlleu mbi kuajt dhe ata si vetëtima u rrëzuan nga Yildiz qoshku në udhën e gjatë për në urën që ndan Galata në Stamboll. Duke shkumzuar kuajt, arritën në urë, të cilët e ka përcyen dhe për pjetë si qërgjis, që ndrua në portën e lartë. Dera landonit u hapë dhe për njëherësh, veziri zbriti nga landoni me nxitim, por me fytyrë të çelur. Me fermanin e sultanit hyri në këshillin e ministrave. Atje u tha ministrave për vendimin e dovletit, duke treguar fermanin. Ata i pëlqyen dhe e pranuan me një zë. Kështu, ministri punëve të brëndshme lajmëroi me telegram tërë valint, në tesarifët dhe kajmëkamët i perandorisë otomane për fermanin e sultanit, për yrjetin. Këto kishin gjarë në Stamboll, kur telegrami me lajmin gazmor kish ardhur atë ditë në Korç, ky ishte gëzimi që kish zëptuar zemrat e korçarve atë ditë. Kur arriti çobani në dyqan tek Zoti Kristo, ndodheshe edhe në xhipi. Kur e polici Korçës po sa pan atë,
që të dy me gëzim të patreguar, e pyetën me zë të lartë, sa të dëgjonin të tërë dyqanin. Si është Dimitri, si janë shokët? A i kthente kokën dhe druheshe të fliste, por krye polici tha, mos u druaj, mos ki frikë, se sultanin a fali rjetin dhe tërë njerëzit që janë kundërshtuar për punëra politike kundra qeverisë turke, janë të ndjerë, nuk do të pësojnë gjë. Pas u fjalosën shumë gjëra, atëherë Zoti Kristo shkrojti një letër për Dimitrin, të cilën e pasoj krye polici. E janë i djemë, shkruan të letra, ktheuni në vatra tuaja, ku ju presin prindri dhe miq tuaj. E bë detyrën tuaj për atë dhenë. Hë për hë, le të knaqemi me këto, që na dha qeveria turke, e cila e njohë zyrtarish kombin shqiptar dhe gjuhën tonë të mësohet në për shkolla. Këto janë mjaft që të zgjohet populli shqiptar nga gjumi. Ktheuni o djemë se mëma e madhe Shqipëri ju pret për veprat tuaja që treguat në përmale. Gjithashtu, me veprat adhesore të ngjallni komsin, të frymëzoni popullin që të adhurojnë mëmën e madhe Shqipëri. Pasi mbaruan letrën, Zoti Kristo bashkë me shokun e Dimitrit vajte në shtëpinë e tij. Atje i treguan lajmin nga zmorri i Limbis, e cila u gëzua tepër. Mori letrën që i kishte dërguar Dimitrit dhe si e mbaroi së kënduari, shkroi dhe ajo në letrën e atit saj dhe të kryepolicit. Erdi koha e bekuar, Dimitri, që të vish dhe të rosh me ne. Le të lavdërojmë Perëndin për ngjarjen nga zmorët të papritur. Dhe shumë të tjera shkrojtin atë letër, sa s'kish asnjë çip të bardh. Duke fluturuar dhe jo ecur, shkoi për në malet e shokut Dimitri. Zemra e tij e mbushur plot gëzim ndjente veten e tij shumë të lumtur, se do vinte në shokët t'ju tregonte lajmin nga zmorë. Kur arriti atje, kaj shumë kish rendur, sa vetëm thiri rroth Shqipëria dhe ushtrim bilëndin i lodhur. Shokët për një herë është i hodhën ca ujë mbi kokën e ti, e fërkuan dhe e sualën në mend. Fol, fol, i tha Dimitri, po atë nuk e linte të gëzimit të fjaloseshe, por nxori nga xhepi letrën e Dimitri dhe ja dorëzoi. Ai e hapi e këndoi, i ndriti fytyra, dhe një gëzim i madh shkëlqente në sytë e tij. Nesër do shkojmë për në Korç, atje ku po na presin prindrit, vëllezrit dhe motrat tona. Qeveria turke shpalli urjetin. Kombi shqiptar u njo zyrtarisht prej qeverisë otomane dhe gjua jonë e ëmbël do mësohet në tërë shkollat e Adheut. Tërë njerëzit që janë dënuar për shkaqe politike janë të ndjerë. Le thërresin pra, roft Shqipëria jonë, roft kombi shqiptar. Roft, thirën djemt. Nxorën nga krerët e tyre shapkat dhe zbrazën armët në erë, të cilët atë qas buqisnin si gjëmime, më tepër se kur doherë, se ishe një shenjë salutimi për Shqipërinë. Të nesër me ndjen po marshonin për në Korçë. Gjithë ndenjësit e Korçës, pleq dhe plaka, bura dhe gra, djeme vajza, po i prisnin jashtë qytetit, luftëtarët e kombit shqiptar. Djem dhe vajzat e shkollave kishin dalë dhe ato me mësonjësit e tyre, po thuaj 2 orë më parë se të vinin qetat shqiptare. Njerëzit po i prisnin. Më në fund miudhën e gjërë u duk një shumic njerëz. Erdhën, erdhën! Thoshnin dhe zemrat po godisin me forcë. Nuk shkuan shumë minuta kur zërat e qetave dëgjoheshin që këndonin. Këndonin këngë kombëtare, sytë me lotë po imbusheshin popullit. Kur arritën, atëherë populli u manitën dhe me bro ritma i prisnin. Djemë dhe vajzat e shkollave spërkatnin ata me lule. Shumë kombëtarë të veshur, si në kohën e tiranisë, qanin si foshnjat kur shikonin djemë të Shqipërisë të marshonin me këngë kombëtare. Kur shikonin rreth shapkave të tyre shkronjat e qëndisura, diria vdekja. I pari që i përshëndeti djemt ishte kryepolici, i cili nënqeshi kur i pa. Gostitën nga kryekatundari i Korçës ish gatitur për ta, të cilët pasi u gostitën dhe u çlodhën, u shpërndan për në shtëpitë e tyre. Kur Dimitri u nisë të shkonte, i doli përpara Zoti Kristo.
si e puthi dhe përqafoi si djalin e ti, i tha, ku do vesh, Dimitri? Pa dyshim tek mëma ime, Zoti Kristo. Më duket se mëma jote tani ndodhet bashkë me Olimbin, por reja me mua. Që të dy unisën për në shtëpinë e Zotit Kristo. Olimbia kishtë dërguar sandën tek mëma e Dimitrit që të vinte ajo atë ditë në shtëpinë e Zotit Kristo. Mëma e Dimitrit vajti dhe u përshëndet me Olimbin, dhe kjo e fundit i tregoja saj për rjetin, e duke shtuar, tha, si kur të vinte dhe Dimitri, qeveria i fali të gjithë, të lungoja më i bi, ta sho dhe njëherë Dimitrin pas talet vdes, se shkoj shumë ko që nuk ka marrë asnjë letër nga i. Nuk dihet edhe mund vi. Nuk i kishin treguar asaj për ardhjen e Dimitrit atë natë, ose që ai ndodheshe në malet rreth Korçës. Po atëherë Olimbia gatiti atë për ardhjen e Dimitrit, se kishte frikë mos gazi madh dhe i papritur, godiste likësht të venë dhe hidhërime dhe nga pleqëria. O bi, si kur të visa do gëzohem, ki durim mam, se unë besoj që do të vi Dimitri. Olimbi, tjetë e vërtet, besoj e mam. Porta u hapa të qas dhe hyri Zoti Kristo. Pas ati hyri Dimitri, i veshur me rroba kryengritësi. Mëma nuk e njohu për së largu, por kur ai pa mëmën e tij u hodh tek ajo duke thirrur, "Mam, mam e dashur." "Dimitri, Dimitri birim." Thiri me lodhë në rsy mëma e tij. Hapi kratë e saj, por Dimitri rrëmbeu mëmën në duart e tij, e shtrëngoi, u thi atë, "Si dha ajo Dimitrin?" Qani nga gëzimi që të dy. Edhe Zoti Kristo më Olimbin. Mëm, mëma ime shtrenjtë. Duke përgëzuar atë Dimitri e pyete për shëndetin e saj. Si u çmallën pak më me birë, Dimitri u kthye dhe përshëndeti Olimbin dhe Sandën. E janë të hënë brenda, tha Zoti Kristo. Që të tre hynë në dhomë, pasi u çlodhën dhe u fjalosën për shumë gjëra, Zoti Kristo tha, Dimitri birë, që nesër e tutje, unë nuk kam të bëj më me dyqanin tim. Në duart e tua të mbetet shtëpia ime tregtare, se unë u plaka. Zoti Kristo, jam gati të punoj në dyqanin tuaj si më parë, por jo të jetë në duart e mia. Po si jo, more djalë, pasuria si dhe jetët tona ju detyrohen juve birë, në shpëtuat nga vdekja dhe nga çnderimi. E habitur mëma Dimitrit pyeti dhe për ato dhe Zoti Kristo i shpjegoi asaj të gjitha. Prandaj Dimitri, si për të paktin të voglin shpërblim, të lutem, pranoj dëshirën time. Të falemderit Zoti Kristo, por vërtetohu se do përpiqem të lartësoj emrin në shtëpisë suaj. Sa për Olimbin, nuk mund të them gjë se jam zotuar asaj që të mos i bëj fjalë për martesë. Duke dëgjuar këto fjalë, Olimbia u skuq. Vendi se mbante dot. U ngrit nga froni dhe doli jashtë. Zoti Kristo nënqeshi dhe i tha Dimitrit, "Tani puna mbetet për ju. Shko pas asaj." Kur ajo dëgjoi çapet e Dimitrit, ktheu kokën. Dimitri me zë të ëmbël e pyeti, "A e keni dhe lulen e mamës time?" "Po si jo. Kjo më kujtoi për ju. Dhe kjo lule më solli ndërmend kur isha e marrë." Olimbi, shikom drejt. Ajo pa folur hodhi sytë e saj në të ti. "Me të vërtet kini shtrënguar atin tuaj të zotohet që të mos bëj fjalë për martesë?" "Po, është e vërtet. Se atyre kur kërkova atë zotim, atë që desha unë dhe zemra ime, e dija që nuk rronte më në botë." "Po tani?" "Tani ndryshon." Këputi një gonxhe nga lulja dhe vuri atë me duart e saj në vërën e kopsës së palltës të Dimitrit. Ajo nuk foli. Shtriu kokën e saj mbi gjoksin e tij. Ai përkëdheli dhe buzët e dy të rinjve për të parën herë pas kaq kohësh dashuri u bashkuan njëra me tjetrën. Pas tre javëve,
një të diel kur dielli qëndronte në portën e Perëndimit, këmbanat e kishës Shën Gjergji në Korç po tingëllonin me tingëllim gazmor. Në të dy anët të rrugës së gjerë të Shën Gjergjit, mizeri njerëzish po qëndronin tradhitur, duke pritur. Brënda në kish, kur rëzoheshin Dimitri me Olimbin, në altarin e shenjt. Pas ceremonis, dolën që të gjithë, sa ndodheshin në kish, e cila ishte lisur me lule dhe me shumë bukurira. Jashtë kishës, sazet po lunin duart e tyre. Atëherë miqtë të dashur, këtu përfundon dhe romani Lulja e kujtimit e autorit shqiptar Foqion Postoli. Mirë dëgjofshim nga Umblerta dhe Nino.